أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشروسة فلندرين نتيتك أنتم الله تشفرات باشا لبكيني الله تشوفش بتدرقور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميلي نتي تباسر تندرور بشوقة تي بسنيك ذن بتجيغة تايشان ديكن ذا فسن روغة نتي دير نتي تنجكيني. Vlezën të dashën, arritëm tek ajetet e fundit të surës Al-Hujurat, një surë që e madhe dhe shumë edukative për besimtarët. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, qalat il-a'rabu amanna, قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. Thot Allah subhanahu wa ta'ala, vëllezër të dashur, në përfundim të kësaj surje, qalat al-a'rab amanna, than a'rabët janë ato banorët e shkretinës, ose ata që nuk jetojnë në për qytete, të cilët një pjesë e mirë e tyre ishin fisë që lëviznin atje ku t'ishin kullota, më thëmë që t'kullosnin, në mënyrë t'kullosnin dhe vetë e tyre. Qalat al-a'rab amanna, thanë që ne besuam. Ne besuam. Erdhëm të profeti sallallahu aleyhi wa sallam një fis, pa herdi gjithë fisi, me gjithë kalamoj, me gjithë gra, komplet fisi dhe shkum para profeti sallallahu aleyhi wa sallam dhe thanë, oj dërgu me Allah, me të kemi ardhur ty besimtar, jo si puna filan fisi e filan fisi të cilët të luftun ty, si puna e disa fisër të cilat të luftun, dhe ky fisi ishte Beni Usej, Beni Usej. Mirë po, ata herdhën duke thonë që ne jemi besimtar, mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala e ditë më mirë atë brëndësin e tyne, dhe u sjarën një diçka dhe një kuptim. Kullem tu'minu walakin kullu eslemna, mos thoni që ne kemi besu, por se jemi dërzu. Ata herdhën të dërzu që me përfitui diçka nga ajo që jetë në profetis sallallahu aleyhi wasallam, ose mos të luftonin, dhe me thonë, prej musliman dhe herdhën duke u dërzu, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ditën mosë miri atë që ka fshihnin zemrat e tyre. Vlezën të dashën, kur përmendet imani dhe islami, në të njëjtën fjali, dije se imani është diçka dhe islami është diçka. Imani besimi është anat besumit, në çka beson
robit e çka beson muslimani sikur se ka sjaron hadithi Gjebrailit alayhi salam një hadith i madh ku është përmbledhur e gjithë feja thot Umeri radhiyallahu an një ditë prej ditësh kur ishin duke rritur me profetin sallallahu alaihi wasallam na doli mbah na erdhi një person me rroba shumë të bardha me rroba shumë të bardha me mjekër të zezë shedidu bejadit thijab shedidu sewati shab me flok të zeza mirë po vlezën të dashon nuk konë nënkuptohen flokët e kokës sepse ka qenë zakon i arabëve që nuk rrishin me kokë zbulu po e mloshin kokën e tyne pra ajo që kam pa mjekën e ti të zezë kam pa mjekën e ti të zezë la juro alehi eferu sefer nuk dit të mpah ke ajin të lodhurit e rrugës nuk ishte shenjat e një uftari edhe dihet se gjërgushit vine një i huj në një qytet ose në një fshat dhe njëhet që kërka ardhë me një vend i largët edhe kjo u bon një përshtypje sahabeve si ka mundësi të vine i huj edhe mos t'i dalin me pah shenjat e uftimit dhe vasi ullet gjumë gjumë profetin sallallahu alaihi wasallam e pyt disa pytje thot me iman kush është imani dhe i tregon profeti sallallahu alaihi wasallam se imani është të besosh në Allahun subhanahu wa taala, të besosh në engjëjt e Allahut, të besosh në librat që ka zbritur Allahu subhanahu wa taala dhe libri i fundit Kur'ani famullar, të besosh në të dërguarin të Allahut subhanahu wa taala dhe i fundit i tyre ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të besosh në caktimin e kaderit të Allahut subhanahu wa taala dhe e fundit e gjashta, të besosh në ditën e kiametit, në ditë ku gjithë do të mblidhen për të dalë për Allahu subhanahu wa ta'ala dhe për dhënë logari. Pra kjo ana e besimit. Pastaj vjen islami. Pyetja e dytë ishte, çfarë është islami? Islami është ana praktike, janë adhurime praktike. Dëshmia thënia e dëshmisë që të konsiderohesh musliman, shtylla e parë e islamit, pastaj falja e namazit, agjerimi i Ramazanit, dhënia e zakatit, agjerimi i Ramazanit dhe shtylla e pestë e fesë, haxhi. Të kryerit të haxhit në Mekë. Pra, njëra anë imani që është ana besimit dhe ana tjetër ana praktike, pra besimin me zemër dhe veprimin me punë. Kush e këto punët? Falja namazit, dhënia e zakatit, agjerimi i Ramazanit, kryerja e haxhit edhe punë të tjera. Që këto që përmendën ke ky hadith, këto pesat janë ato shtyllat, janë ato punët më të mëdha, më të kryesore që i bën muslimanit. Mirë për në qovë se në një ajet përmenet mu'min, kurse në një vend tjetër përdoret el muslim, muslimani ose besimtari, kur përdoret veçmas, ajo e përmenet të gjithë fenë, se nuk ka mundësi që me qenë robi besimtar edhe nuk i kryen anët adhurimet fizike, edhe nuk ka mundësi që të quhet musliman, dhe më thonë t'i kryen namazin, agjerimin e to, mos ta ketë anën e besimin në rregull. Pra hecin të dyja bashkë, pra. Besimtari beson në Allah subhanahu wa taala, beson në këto kushte dhe kryen edhe ato shtylla të adhurimet që në këtë mënyrë e plotson ai fenë e tij. Dhe Allah subhanahu wa taala në këtë ajet u qartëson një diçka që prisni se nuk ka hyrë akoma besimi në zemrat tuaj, ju jeni thjesht dërzuar, por bëni emër anën figurative që i shohin njerëzit. Mirë, por nuk është rrënjos akoma Islami, nuk është rrënjosur akoma imani në zemrat tuaja. Mbas luftës së Hunejnit, profeti sallallahu alaihi wasallam shpërndau plaçkën e luftës dhe i jepte dikujt 100 vej, tjetër 100 vej, tjetër 100 vej dhe i thot Sa'd ibn Abi Waqqas, një nga sahabët e dhej, o i dërguari i Allahut, ti dhe filanit njerëz që sapo kishin hyrë te feja e Allahut subhanahu wa taala, edhe ne filanit i cili është besimtar, i përmendi një emër, i cili është besimtar, mu'min, i thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, ndoshta musliman. Ja qartësoj, se i bëri një, i tha një fjalë madhe, ky është një dëshmi të madhe, të cilën ne nuk e dim, e din Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe që i thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, ewe muslim, ndoshta musliman, ja përsërit Sa'di edhe dy herë të tjera mu'min, besimtar, i thotë profetit sallallahu alajhi wasallam, nëse ta musliman. Thjesht më qartësua atë që ne nuk kemi drejtën
e seleksionimit ose të dhënjesh së dëshmisë. Lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që neve na pastrohet ai besimi dhe të arrijmë atë gradë të lartë të besimit tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Dhe akoma nuk është rënjos besimi në zemrat e juaja. وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا. E në qoftë se ju do t'i bindeni Allahu subhanahu wa ta'ala ashtu si kurse duhet dhe profetit e ti Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam, nuk do t'i humbi Allahu subhanahu wa ta'ala prej punëve t'juja gjë. Pra edhe këto punë të cilat ishin nashta mund të duken si punë figurative, kur të rënjoset ai imani në zemrat tuaja, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk do t'ja shkuqizoj këtë punë që ju keni bërë, por se do t'ja shkruaj juve sevapin të plot. Inna Allahu al-Ghafurur Rahim. Me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala është falës i madh. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, duke treguar se kush është ai besimtari i mirë, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Besimtari janë ata të cilët besuan totalisht në Allahun subhanahu wa ta'ala dhe në të dërguarin e tij. Thumma lam yartabu, dhe nuk u tronditën në besimin e tyre, nuk u lëkundën, por se ishin të vendosur në besimin e tyre, të palëkundur. Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, dhe sakrifikun me vetët e tyre dhe me pasurinë e tyre në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe dikush kur sakrifikon, kur arrin atë gradë, do të thonë, ose kur e sakrifikon çdo gjë për hir të diçkaje, kur ai, do të thonë, besimi në zemrën e tij është rënjosur totalisht, e ka mbushur besimi në zemrën e tij, atëherë arrin i gradë robi që sakrifikon gjithçka në rrugë të Allahu, për hir të Allahu subhanahu wa ta'ala, sakrifikon veten e ti, pasurin dhe çarka. Pra këto janë ata besimtarët të cilët e kanë arritur dhe gradë të lartë. Ula i ke humu sadikun, ata janë ata besimtarët e vërtet. Ata janë ata besimtarët e vërtet, të cilët besojnë totalisht në Allahu subhanahu wa ta'ala dhe në të dërgumin e ti, dhe sakrifikojnë çdo gjë të shtrejnë për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Ata kufizi kur erdhi ke profeti sallallahu alaihi wasallam, çfarë i thon? Thon, neve të erdhëm në gjithë farefis, në gjithë kalamajt, në gra, dhe u bëm besimtar tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, po jepshin dhe po tregoshin atë mirësinë. Çfarë thot Allahu subhanahu wa ta'ala? Kul atu'allimun Allaha bi dinikum, apo si ju doni me tregu Allahu subhanahu wa ta'ala që ju bëm besimtar? A i fshehet gjë Allahu subhanahu wa ta'ala? Wallahu ya'lamu ma fi s-samawati wa ma fi l-ardh, Allahu di gjithçka çka ka në tokë dhe qiell. Pra nuk është e nevojshme që ti vish të tregosh diçka, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala di gjithçka. Dhe prandaj zbrit edhe këto ajete që me i edukua ata që mos të nxitohen edhe t'i japin disa atribute vetë tyre, duke thonë që ne jemi besimtarë. Ose mund gjosh dikush, unë jam më i kapur ma synetit se filoni ose fisteku, mos i jep atribute dhe testate, sepse është Allahu subhanahu wa ta'ala që e di qka ka në zemra. Dhe në ajetet tjera, qfar tham, ajetet më përpara, tham që mos të trej ana figurative e dikujt, sepse ne nuk e dim se qka në zemra. Në është atë dikët i mund të shohësh me shumë veprat mira, mirë po në zemra në ti ka një pun të keqe e cila do t'ja fshin dhe do t'ja shkuqizoj ati se vapet. Në është atë dikët ti mund të mendosh keq për te, se mund të shikosh disa pun të nuk jam mira, disa gjunahe, mirë po në zemra në ti, Allahu subhanahu wa ta'ala di një vepër të mirë e cila mund pohet shkak që ati ti falet gjunahe. Pra ne nuk e dim se si të dalim para Allahut subhanahu wa ta'ala, por se Allahu subhanahu wa ta'ala di gjithçka ka kanë në qiell dhe në tokë. Wallahu bi kulli shay'in alim. Me të vërtetë që Allahu subhanahu wa ta'ala për gjithçka është i dishëm. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, yamunnuna 'alayka an aslamu qul la tamunnu 'alayya islamukum.
Ata po krenohen dhe po tregojnë ata të mirën sikur ata e kanë bën një vepër të mirë, kanë bën një vepër të madhe. Vëllezër dashur, shto shaj gjë për njerëzve, të cilët kur e bëjnë punë të mirë thonë: "Hamër, mos kisha qenë unë, kisha gjetë pa punë. Mos kisha qenë unë, ti do kishe bërë këtë, do të kishe bërë këtë. Isha unë ai që të ndihmova për këtë." Fillojnë edhe u kujtojnë njerëzve ato të mira. Dhe thotë Allahu subhanahu wa ta'ala: "Mos i kujtoni këto të mira." Bellillahu yamunu alaykum an hadakum lil iman, porse Allahu subhanahu wa ta'ala ju afërmend juve të mirat, se gjitha të mirat prej kujt i keni? Si kemi merit tonë, porse është merit, është mirësi e Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk është merit e jona, porse është totalisht mirësi Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj ajo me tregu tjetrit veprat e mira është një punë lig e cila çon deri në fshirjen e sevapëve. Qa thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Bekara: "Ja juhe lëdina amanu, la të bëtilu sadakatikum bil menni wal edha." Mos i shfuqizoni atë mirësin, mos i fshini atë sevapët që merrni prej sadakas, duke e kujtu tjetërit mirat, edhe kjo qonë në lëndimin ati, se kur ja përmen tjetërit mirën e lëndon, e vrenë më shpirë. Pra, la tum tilu sadakati ku bilmendi u edha. Pra, në është ta puna mirë duke e përmen, që unë shumë unë ashtu kam bo këtë, unë u bo në shka që u bo kjo, unë u bo në shka që u bo ajo, të të shfuqizoj dhe të tafshin të këtë drejë për mirë. Edhe, jemi shembu, Allahu subhanahu wa ta'ala, si puna një guri, me dhe e me baj, që i bini që i këshi dhe e pastron e len, fillon në shkëqen, a i shkomi, mos jo pastru. Pra, një qoti nuk të eshë se vapet në dhoja, mirë pa ajo, lavdrimi jo, dhe përmenja këtune të mirave, është të puna t'i shimë që t'ala, t'ila, do me thonë kjo, t'i fshimë dhe t'ila, t'i shkuqizon t'i të se vapet këtë të mira. Pra ne rogim që ose e bën një të mirë, haroj e lejë ndorë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Haroja të mirën, e ke bot mirën, elhamdulillah që të adham të boni mundësi Allahu subhanahu wa ta'ala dhe e bo një vepër të mirë. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala u thot atyre mos i kujtoni këto të mirën, por se kujtoni që Allahu subhanahu wa ta'ala ishte ai cili ju dha juve këtë mirësi dhe ju udhëzoi juve në besim, in kuntum sadiqin. Pastaj i lutë Allahu subhanahu wa ta'ala këtë surë duke thot: inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard. Me të vërtet, Allahu subhanahu wa ta'ala di gjithë shka, di qdo të fshehe në tokë dhe gjellë. Pra nuk i fshihet Allahu gjë. Pra mos kujtoj robi se të Allahu do të lumi gjë, qofte mirë, qofte keqe, gjithë shka e din Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa do të shfaqesh, qfar do të gjëjë të shfaqesh, dije se atë të fshehën që ti ke në rëndësim të atë e dinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Wallahu besiru bima ta'melun. Dhe në të vërtetë Allahu subhanahu wa ta'ala e shikon dhe e dinë çdo punë që ju bani. Pra vëllezër të dashur, me kaq që kemi dhënë fund kësaj surje të madhe dhe mund t'i bëjmë një lexim të shpejt të pikave ose pikave më kërësore të cilat i përfitun nga kjo sure e madhe dhe lezën të dashon, e cila është 18 ajete dhe janë vetë që robi të lexoj shpesh edhe të edukohet me ato morale që nxit kjo sure e madhe. Folëm lezën të dashon dhe përfitun prej kësaj surje të madhe se besimtari kur sesi nuk duhet t'japi menim ose gjykim para fjallës Allahu subhanahu wa ta'ala dhe sunetit të Resulit sallallahu aleyhi wa sallam. Pra është përparsore nga çdo lloj vendimi. Gjithashtu vëllezër të dashur, duhet që robit edukohet me fjallën e profetit sallallahu aleyhi wa sallam. Jo kur një gjën fjallën e profetit sallallahu aleyhi wa sallam t'i kthej shpinën, por se t'i vej veshin. Kjo për fjallën e profetit sallallahu aleyhi wa sallam, e si i bëhet halli me fjallën e Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra duhet që robi ta respektot dhe jo t'i kthej kurrizin. Përmendet fjala Allahu subhanahu wa ta'ala, përmendet hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam, atëherë qetësohu, dëgjoje, pastaj vazhdon. Gjithashtu, vëllezër të dashur, nuk është e mira që të ngrehet zëri në xhaminë e profetit sallallahu alaihi wasallam, nëse Allahu subhanahu wa ta'ala ka dëshmuar për besim
për ata persona të cilët e ulin zërin në xhamin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu ka treguar kjo sure e madhe dhe gradën e vlerën e profetit, vlerën e madhe që ka profeti sallallahu alaihi wasallam, duke i urdhëruar besimtarët që në prezencën e tij, në xhamin e tij, sikurse kanë thënë edhe dietarët, të ulet zëri dhe të mbahet qetësi. Gjithashtu vëllezër të dashur, përfitum që besimtari duhet të sigurohet për lajmin që nat, nëse është një lajm i madh, një lajm i mbushëm, një diçka që ndoshta mundsonoi edhe personin, atëherë duhet të sigurohet. Jo direkt të gjykoj, jo ka thon filoni kështu për ty, e ka thon ashtu për ty, por se sigurohu. Për këtë fjalë që ti përcillesh, domthon robi nuk duhet të gjykoj direkt për çdo gjë që ai e ndjen. Gjithashtu vëllezër të dashur, prej mirësive të mëdhaje që i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala robit, është besimi, dhe se Allahu subhanahu wa ta'ala këtë besim e ka ngulitur tek zemrat e besimtarve. Gjithashtu vëllezër të dashur, prej gjërave të cilat përfitojnë nga kjo sure është se është e detyrueshme pajtimi midis muslimanëve. Në qovë se dhe musliman nuk shën mirë me një një tjetërin, atëherë është e detyrueshme që me omunu me i pajtu me i dizveti. Gjithashtu duhet që nëse ka një grup musliman është të cilët bëjnë zullum, bëjnë padrejtësi, atëherë duhet që besimtarët të bashkëpunojnë me një me njëri tjetërin që ta edukojnë këtë grup i cili i lëndon besimtarët dhe u bën zullum atyre. Gjithashtu vëllezër të dashur, në qoftë se robi do të gjykoj për diçka, duhet të gjykoj me drejtësi. Dhe mos maj palën, mos maj anën askujt, por se gjykoj me drejtësi, qoftë kjo edhe kundrejt jo besimtarit. Sigur se përmendëm dhe hadithin e Muadit, radiallahu anhu, kur e dërgoj profeti sallallahu alaihi wasallam në Yemen, dhe e urdhëroi që t'i largohet sa më shumë pa drejtësisë dhe të jetë i drejtë edhe me jo besimtarit. Gjithashtu vëllezër të dashur, për gjërave që përfituam edhe forum gjatë rreth saj është se është e detyrueshme që të mbahet mirë dhe të forcohet vllazëria islame, vllazëria midis muslimanëve, dhe se Allahu subhanahu wa taala përmendi te ajetet shumë vese të liga të cilat e përçajnë të vllazërinë dhe e lëndojnë atë prej talljes, prej ofendimit, prej etiketimit të besimtarëve me epitete që nuk i takojnë atij. Gjithashtu na ndaloi Allahu subhanahu wa taala që ne të dyshojmë dhe të mendojmë keq për besimtarin, edhe nëse dyshon, mos më shku për mbrapa dhe më gjurmu gabimet edhe dëmtat e besimtarit, edhe na ka ndaluar neve prej gibetit, edhe nëse dikush i bën këto vepra, atëherë Allahu subhanahu wa taala në librin e tij e ka cilësuar këtë person i cili i bën këto vese, merret me llafe, merret me përgojim, merret me gjumimin e tmetave, merret me talljen e besimtarëve dhe injorimin e tyre, e ka cilësuar Allahu subhanahu wa taala fasi bikse ismul fusuqu ba'da al-iman, sa emri i keq është për cilësohet tjetri fasi, njeri i cili e kundërshton Allahu subhanahu wa taala dhe njeri me besim të dobët dhe njeri i lig. Kështu e ka cilësuar Allahu subhanahu wa taala në librin e tij famullar. Gjithashtu vëllezër të dashur, përfitojmë që nuk ka të lavdëruar, nuk lejohet lavdërimi dhe krenaria në Islam. Krenaria dhe lavdërimi është në besim. Edhe kjo i takon Allahu subhanahu wa taala. Pra më i miri tek Allahu subhanahu wa taala nuk është i pasur apo i varfëri, nuk është a i bardhja po i ziru, përse më i lartë të këllohu subhanahu wa ta'ala është a i cili e ka besimin më të mirë, dhe lezët të dashëm në ndalon Allahu subhanahu wa ta'ala që ne të lantërohemi në punët tona, përse në qofë se të kush i bën jetë mirë, të lejnë të orëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe së fundi duhet ajo që përfitën ka kësur e madhe është se Allahu subhanahu wa ta'ala din gjithë shka ka ka në tokë edhe në qëllë, nuk është asgjë jashtë dhije se Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj dhe besimtari duhet të ketë kujdes në punët dhe në thënje që thotë. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na japi neve për mirësive të ti. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na begatoj neve në dynja dhe në ahiret.
e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që kështu sikur se jemi të na bashkojnë edhe në xhenetet e darta. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala rasulina Muhammad.